Përcaktohet dataja kur fillon pagesa për kalimin në rrugën e kombit. Pas dy javësh të gjitha makinat që do të kalojnë në tunelin e Kalimashi do të paguajnë tarif. Pavarësisht nga protestat e dhunshme të disa muajve më parë që sollën pezullimin e projektit koncesionar, duket se qeveria është e vendosur ta vënë në jetë atë duke filluar nga 17 shtatori në përfundim të sezonit të sivjetshëm turistik veror. Kjo është konfirmuar edhe nga ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri gjatë prezantimit të paketës lehtësuese për qytetarët dhe bizneset që dorin shpesh të rrugë, ndërkohë që në një prononcim përfaqësues të këtij dikasteri, thanë se nuk do të ketë asnjë shtyrje të afatit duke rikonfirmuar nisjen e pagesës në këtë aks rrugor. Ndryshe nga era e parë, tani më është propozuar një paketë lehtësisht për ata që e përdorin më shumë rrugën. Do të jetë një pajisje e posaçme, telepas e cila do të mundsoj tarifimin e reduktuar të mjeteve të tilla. Paketa përfshin një tarif prej 100 lekësh me TVSH për çdo kalim për të gjitha automjetet e regjistruara në qarkun Kukës. Ajo do të jetë e kufizuar për jo më shumë se 44 kalime në muaj dhe e vlefshme për të përdorur brenda periudhës një mujore nga data e kryerjes së pagesës për këto kalime. Karta për kace do të blihet me parapagim. Kjo skem ka të bëjë me makina tip vetur familjare që janë regjistruar për përdorim vetjak të qytetarëve. Ndërkohë lidhur me linjat e transportit interurban, deri tani janë identifikuar 11 linja të licencuruara autobuzësh që kryejnë udhëtime për në qytetin e Kukësit. Për të eliminuar efektin e tarifës në kosën e udhëtimit të banorëve të qarkut Kukës, këto linja do të përfshihen në skemën preferenciale me tarifë kalimi prej 100 lekësh me TVSH për një kalim.